Albania Radio. Make përshëndetje, përshëndetje, mos u çuditni që ka filluar një këngë për ty këtu në Top Albania Radio. Mirë se erdhët një herë. Unë jam Gerta Eta. Po nuk është emisioni, nuk është një këngë për ty, për Irz vërtetës. Kam ardhur e ftuar tek Ledion Liço sot. Jo, unë kam ardhur e ftuar tek unë. Çiko, për Irz vërtetës, kur unë dëgjoja Gertën në radio, kam qenë një adoleshent me shapka me gisht. Edhe kam patur një Sony Walkman i cili punonte me kaset, ishte me ngjyrë gri dhe blu dhe punonte edhe në radio. Kaseta eventualisht u prish sepse duke punuar fort dhe dëgjoja Gertën dhe thoja a do kemu ndonjëherë shansin që ta takoj ndonjëherë këtë zonjushën atë kohë, tani zonjë. A kishe menduar bjonde njëherë? Jo, se shumica më kishin imagjinuar bjonde. Shiko, ndodh në shumë pak raste që ti mbryt të përputhet me si më thën të jashtëmen tënde. Po, është shumë e vërtetë. Edhe imagjinoni tani pas 24 vitesh un jam ulur i ftuar në programin e Gertës. Po, i ftuar. Nuk e dim kush është i ftuari, po un di një gjë. Që un edhe rrugës kur po vija këtu, kisha emocion. Vi këtu, gjithmonë hapet rubineti, filloj qaj. Edhe takova dhe gocat aty për jashtë, tha Gerta, nuk do jemi bashkë, më tha Jonida me Lonën, se ne të treja qajmë. Edhe nuk i shpëtova dot as me ty Ledion Lodve. Për hir të vërtetës, radio më dhuron shumë. Dhuron shumë emocion kjo radio. Por më tepër që është një disë treja sot, mos qani, Lona mos qaj. nuk kam qatë temë, Ledion. Na bëhet radio jon e zemrës, se më bëri përshtypje edhe një mesazh i Vinit. Kishte vënë një status shumë bukur Vini. Vini është DJ Vini, ëh, për ju që nuk jeni kaq të fiksuar sa unë e Gerta. Vitet ndryshojnë, thoshte Vini, njerëzit ndryshojnë, ne ndryshojmë, po njëshi nuk ndryshon. Edhe njëshi ka ngelur njësh, Top Albania ngelet njësh. Edhe në zemrat tona që punojmë këtu, po edhe për në zemrat e shumë njerëzve që e kanë këtë radio ikon. E kanë këtë radio, kjo radio ka bërë revolucion edhe i ka ngelur në zemër shumë njerëzve. Qofse përmendet radio në Shqipëri, po, njerëzit gjithmonë e identifikojnë me Top Albania Radio. Po, domethënë un dukem i anshëm kur e them këtë gjën si punon një saktual në radio. Ashtu. Mirë, po e them nga ty, merr një vlerë tjetër edhe po, Ledion, por neve deri vona kanë thritur gocat e Top Gerta, Top Albanias, Alketa, Top Albanias. Ore, unë do vdes Ledioni Topit, pavarësisht se kam 5 vite që nuk jam më në top, po. Ajo që më vjen të them dhe që më bëhet zemra mal dhe uroj që kjo të jetë vazhdimësia e jo vetëm radios, po çdo institucioni që përhap kulturë në fund të ditës. Që edukon. Është që njerëzit që kanë kontribuar në të, pavarësisht se për shkaqe objektive dhe subjektive ikin diku tjetër, kur kthehen kanë një emocion pozitiv edhe kanë, domethënë u vjen të përqafohen me njëri tjetrin dhe këtë unë e kam gjetur në shumë pak vende, jo se unë kam shëtitur shumë. Mirë po, edhe nga takimet që kam me juve shpesh, kjo është gjëja që u mungon njerëzve në përgjithësi. Dhe kam përshtypjen kjo na ka ndodhur gjithë sepse kemi ardhur bebe në Kolipoçka dhe tani jemi me nga 2-3 fëmijë secili, kështu që me sa duket se unë jam shumë emocionuar. Me sa duket tani këtu ka lënë atë frymën e vet. Pasioni i tanit ka ngelur kudo këtu dhe në përmure. Ka ngelur e drejtë. Edhe ky pasion i tanit të injektohet. Na është injektuar ne atëherë se un punoja 7 ditë javës pa pikën e lodhjes edhe nuk e kisha ankesë fare, domethënë vija me qejf në punë. Nuk më bënte fare përshtypje që s'kisha ditë pushimi, visha me qejf se kisha argëtim punën. Dhe ai pasioni ata tanit që na është injektuar atëherë, me sa duket ka ngel akoma në përmure kudo këtu, sepse çdo herë që vjen të injektohet i njëjti pasion edhe dashuri për këtë vend. Nuk e di, po ka një magji kjo radio që këto janë fjalë zemre, janë të ndjera, nuk kam asnjë gjë të përgatitme. Sinqerisht un jam shumë emocionuar çdo herë që vi këtu. Të dua shumë. Gerta Hetën e duam shumë dhe Gerta. Unë si kam për intervistë sot, Ledion, mu më qirë fare. Jo, mi që intervistë zeza, ne jemi, për që intervistë, këtë do intervistojmë njëri tjetërin, si ke nga shpia një herë. Mirë që gjyre, ta stofim pak. Dari, e nisim me këngën e parë, që kjo është preferenca e Gertës nga Tirana. Po, Gerta nga Tirana sot ka zgjedhur këngën Soma mu, kjo është një dedikim. Pse e zgjedh ti këtë këngën? E zgjodha se kjo ka qenë kënga që një farë kohë kur unë drejtoja një këngë për ty, vite telefonat nga Tani, thoshte veç i këngën Soma mu, i pëlqente Tanit, edhe neve për ndër të Tanit,
që i ndrit shpirti, vëm Soma Mu në Top Albania. Një këngë për dy është në këtë 24 vjetor të Top Albania Radio, do doja shumë që të na merrni në telefon, që të rezervoni momentin kur duhet flisni me programin. Numri është 355-4224-7299. Dhe edhe pse tani që të dëgjosh një këngë që ta ka ënda, e ke shumë kollaj, se futesh në YouTube, futesh në Deezer, Spotify, whatever, ta dëgjosh për shëndetjen nga zëri më i bukur radiofonik pas Tefta Radit. Kompliment, jo. Jo, po, është e vërtet. Aty pastaj ndryshojnë të gjitha pazaret dhe nuk është më e njëjta gjë. Unë jam Ledion Liço, me mua është Gerta Heta edhe dhe jemi në këtë studion me Diell. Shikoj. Si ka qenë, unë nuk e kam kapur Top Albanian në atë apartamentin mitik, edhe shumë mistik do thoja. Rrugës për tek treni. Rrugës për tek treni. A ka pasur dritare ai? Jo, nuk ka qenë në Burgburg, më ka pasur dritare. Ka pasur dritare tek pjesa recepcionit. Edhe tek lajmet, kurse të tjerat ishin krijuar, ishin bërë studio, ishin mbyllur me. Shikoj çfarë ndodh. Kur ne erdhëm tek studiot tona, që urojmë të jenë të fundit, se Top Albania ka ndryruar shumë studio. Ma jo, s'ka ndryruar shumë. Atje piramida dhe këtu, kjo është e treta, kjo është e vërteta. Zor të madh u mësua me këtë gjën e xhamit këtu. Se na vriste dielli, ti je në piramidë, ti e di, ishte një bunker patjetër. Jo drita, po nuk hynte as ajri, jo, jo, edhe miu kur hynte ngordhte aty brenda. Jam i bukur shumë ky dielli. The new era of Top Albania Radio, do thoja un, era e re. Treta e vërtet, ha? Na paske marrë në telefon. Kemi okay, telefonat. Okay. Mm-hmm. Më thoni kush është? Nuk e dim kush është. Apo përshëndetje, me kë jemi në transmetim? Ju uroj gëzuar festën, Gerta, Ledion. Ej, përshëndetje, si quar se të futën në transmetim kështu sa ju erdi të ka gëllgëldau. E pa tani nuk thua shqyqyr. Jo shqyqyr, shqyqyr, si quesh, më falj. Jam Gjimi nga Elbasani, Gerta kujton, besoj, ndoshta kujton, nuk them se... A, Gjimi, sa emra ka prezentu Gerta, nuk ka shanset i majt me në gjithë. Jo, Fritz, Gjimi, ti i ke shkruar letër në një herë? A i ke shkruar letër Gertës në një herë? Jo, nuk e kam shkruar letër. Se këto të letrat e imbante mënd. Ndoshta ke kap linjën, në Gjimi? E kapje linjën? E kapja linjën, po edhe... E disa vështirë dhe shënë kapë që linjën atërë. Se ke kujtuar më në ato fillimet, sepse për ta marrë shpesh, jam nga Elbasani, thashtë që... Ju kam gjuar, jo nga vala që dini tani në Elbasan, po që nga... Që nga frekuenca e dikushme. Po, Gjimi, që ke dëgjusi i vjetër, i lashtë i radios, që kemi moshatar gati. Po, thuaj se që në ditët e... Ndoshta që në ditën e parë. Po, cilën këngë ke pasë kërku këtë e këngë për ty? Unë kam kërku, kam shumë këngë Snow dhe Sara, tjetër... Oh, sa më bërë nga ngu. Janë shumë këngë bukra, këngët e Laura Pausini, këngët e... Vëtëm Because I Love You se ke kërku Rezik, se ajo ishte, o zotë sa kërkesa kishte për atë. Nuk më këtore të si. Po Gjanluka Grignani ke kërkuar? Po, sigurisht Gjanluka Grignani, pa tjetër, Pastor Rosin, Edhe tjere. Gjimi, për të telefonuesit e gjdo ore, a i që hyni pari në transmitim, do të ketë mundësin të fitoj edhe një dhurat sot, se ne kemi ditë lindjen, për dhuratat i bëjmë, ne nuk na i bëjnë. Pyetja për ty është, dhe nëse ke qenë i vëmendshëm, se sa po e tha Gerta, është, kush ka qenë vendodhja e parë e Top Albania Radios? Pra, ku e ka pasur... Atë zyren edhe studiot e para. Unë nuk e dëgjova Gertën se ku e ka thënë, domethënë çfarë ka thënë tani, po di këtë që ka qenë diku te bulevardi që të çonte stacioni i trenit. I ke rënë pikës, Gji. Bravo, Gji, bravo. Na thuaj edhe shpejt cila është kënga që ti do zgjedhësh të dëgjosh dhe arsyen pse, kujt ja kushton? Un dua një këngë nga Brian Adams, nuk e caktova titullin, le ta gjej. Është DJ Vini në kurs? Jo, është DJ Wizy, po V për W jemi, në rregull jemi. Si do të qenë, përshëndesin nga DJ. Nga fundi i alfabetit janë të dy. Jimmy qofsh mirë. Dua të përshëndes të gjithë kontribusit e Top Albania Radio, të kujtojmë respektanin. Të lumt goja, Jimmy. Edhe ne falenderojmë shumë. Ej, e di sa qef, e di sa kishin bër Gerta për hir të vërtetës tek Radio DJ, më tregonte Eno kur po Skype-omin, se ai ishte në Toronto dhe na duhet të lidhemi me Skype me Zoomra. Po thoshte që për 50 vjetorin e Radio DJ në Itali, prezantues ishin kthyer fansat besnik të radios që e dëgjonin radion prej 50 vitesh. Pra, Jimmy,
Ja ta dini që jam nga të parët. Xhimi dëgjoj tani. Ja, po ta bëj Ledionin një premtim duket. Vitin që vjen, 25 vjetorin. Se mbase 50 vjetorin, domethënë me shpresë të madhe do e kapim, po unë e Gerta nuk do jemi më, do jemi duke, ku diun. Nuk vim dot se do jemi në Shkopë. Po do, ore do jemi kështu duke ne po na dritën leqe tani, jo më pas. Nuk dritën, nuk dritën. Edhe publikisht numrin ta kemi, të ftoj që vitin që vjen për ditëlindjen e 25 të Top Albanias ti të jesh një prej prezantuesve të programit Një Këngë për Ty, okay? Do jetë në shejmë. Ej, të përqafojmë shumë. Ja, kam dhe një këtu. Qofshi mirë të gjithë, qofshi mirë. Edhe ti dashur. Faleminderit. Jo, ma lër një çik Brian Adams në back, se duhet ta pyes. Sepse pas kam një tjetër kërkesë, po nesër. Jo, dëgjoj. Se për hir të së vërtetës, do e dëgjojmë Brian Adams, Jimmy mos u largon nga radio për eksaktësisht 3 minuta. Ka ndodhur që atëherë dëgjuesit të ishin shumë të përfshirë se sa tani. Përfshirje. Domethënë përfshirje the. Përveç letrave me përveç letrave që i puthnin, por ka pasur nga ata që na vinin me akullore ke dera. Aman ma transmeto këngën se merre këtë akullore, na sillin dhurata. Një gocë më ka pikturuar mua si e kishte imagjinuar ajo, unë kam sot e kësaj dite në shtëpi pikturën. Vetëm zëri. Po, më kishte, më jom kishte parë, më kishte parë. Kishte arkë radio, më kishte parë. Nga kavaja ajo, kishte arkë deri në kavaj, deri në te Top Albania më shikonte. Më kishte parë si kisha flokët, kisha bërë një foto nga mbrapa. Kështu yll kishte. Merë trenin, sa atëre funksiononin trenat. Mban mend që ka qenë është një fotografi epike e Top Albanias me trenin të bër grafiti në një nga vagonat. Ide të Bojkenit këto që e përshëndesim se është artist i vërtet. I cili do vi pak më vonë në radio. Dhe që thua ti, njëri nafton dhe ndasëm, kemë shkuar unë dhe sa i mirë ndasëm atij emrit, s'po ja përmend emrin. Tjetër, kemi pasur njërin që më ka ardhur deri në Kamës, unë atëherë studioja mjeksi veterinare në Kamës. Ai ne ishim duke pa lopën se kishim praktik dhe nuk e di se çfarë po bënim praktik dhe më vjen mua Alejandro nga Durrësi. Kishte ardhur, kishte gjetur deri ke shkolla ime deri në Kamës. Ke universiteti për të më takuar mua. Ti di që Leandro quhet stalker në gjuhën moderne apo? Stalkers, I know. Zot, po ka pasur çmendurira, ka pas fans. A ke ruajtur marrëdhënie me ndonjërin prej tyre? Ja, me Leandro, Leandro është në Chicago tani, për shembull. Ose me këtë tipin që na që është martuar. Me Myfitin, se Myfiti ishte i përditshëm në radio. Përdit kërkonte. Ai Satani thoshte, "Po ç'është ky Myfiti më burri dhe ot është Satani?" Mbasim më njëherë këtë shoftë. Përdit e dëgjoj në radio emrin e këtij. Ka pasur çmenduri. Po ja, edhe në këto vende që un po flas, ka njerëz që më shkruajnë na pas ka marr mali të dëgjojmë në Top Albania. Edhe është një dëgjues i rregullt edhe ky Xhelili, përshëndetje. E Gerta do të vazhdoj të jetë me ne në radio, pas pak do të kemi në studio edhe dy çupa që ishin pak më herët në Wake Up edhe shkuan pinë dozën e tyre të rregullt të kafes dhe cigares. Mos mi sill ato të dyja se do çajm. Jo. Prandaj më tha mua Jona, na rridhe ti tha se se sikur nuk e bëjmë lum. A do të dëgjojmë këngën e Jimmy tani? Po, Jimmy zgjodhi Brian Adams, Weezy Thought When You're Gone, që nuk është keq, mendoj unë. Mm-hmm. Do të thotë ka dhe më mirë nga Brian Adams, por kjo nuk është keq. Top Albania Radio. Make love.